Auf der Murjak! Auf der Murschabe! Se kunziton, nuk të del në barë. Uliksi, një emër i frymzuar nga një prej filmave pik që e bërit famshëm Bekim Fehmiun, nuk ka trashëguar nga jati vetëm zërin, por edhe potencën në interpretim. Në premierën e djeshme në Teatrin Kombëtar, ai preku një skenë të cilën jati nuk e preku dot kur. Jam shumë i lumtur që jam këtu, Tiranë, në Shqipëri, në Teatri Kombëtar, edhe shpresoj që nuk do të jetë herën e fundit. Në një shfaqje më shumë serbisht se shqip, publiku mori kënaqësinë e një pjese të njohur mirë. Ky i Tiranës ishte rrugtimi më i fundit i shfaqjes. A great reception from the audience. Ne patëm një reagim të mrekullueshëm nga audienca. Por e njëjta ndodhi edhe në Prishtinë, në Beograd, në Sarajevo dhe në Zagreb. Shembullin më të mirë të Romeo dhe Julietës, Uliksi e kishte në shtëpi me dy prindrit e tij, por jo në formën e një tragjedie. Pavarësisht të gjithave, prindrit e mi kur nuk u shqetësuan çfarë të tjerët mendonin. Unë dhe gruaja ime po ashtu. Kur ka dashuri, historia vazhdon. Në rast se sot Bekim Fehmiu do të kishte zgjedhur një vend për të jetuar, ai nuk do të ishte kurajon, por sipas Uliksit, do të ndihej shumë krenar që i biri i tij flet shqip në një rol. Mbas se ka qenë thënë të ndodhte kështu. You don't know it's ndor zotet, so